kryetari socialist merr me qira kandidat të pavarur dhe I fut në garë. E drejta e gjithkujt për të garuar si partiak apo I pavarur është e patjetërsueshme, por jo me manipulime zgjedhore, jo me mashtrime. Duro përdor mjete jashtëligjore duke nënshkruar me firma zgjedhësish pa autorizimin e tyre, duke I falsifikuar ato dhe duke përdorur familjarët e vet si firmtar të një kandidati rival. Pas verifikimeve në terren, një pjesë e madhe qytetarëve mohuan të kenë firmosur në këtë listë mbështetje për zotin Çlirim Hoxha dhe disa prej tyre deklaruan përpara noterit publik këtë shkelje duke nënshkruar se firma e tyre është e falsifikuar. I kërkojmë gjithashtu komisionerit zotit Celibashi që të respektojë ankimin e KZAZ-s Devoll dhe të mos regjistrojë si kandidat në zgjedhje një fake kandidat, një kandidat falso nga një kryebashkiak falso si Eduard Duro.